Kurioze jam sa orë gjumë bëjmë këtu. Po ja ta them unë. 7, 6. Mes 5 dhe 7. Ashtu? Po. 5 orë deri në 7 orë maksimum. Ka pas ditë që dhe më pak. Shifra mesatare. Po. Normal, kena pas ditë që kena kenë 2-3 orë. Ëndër. Zero. Ëndër. Po mendje ti vetë. Ëndër. Zero, hajde. Pse flet? Hajde pra gjysmë finale. Ëndër. Po sa di që pa fol me gjysmë finale. Jo. Unë nuk e di si ka marrë këtu. Nuk e di si ka marrë këtu. Tregoj publikut sa jo zonja mos flasë fare. Ua, Riki, Alini. Publikut sa zonjë qeke. Alini. Të lutem shumë as nuk duhet të flas fare. Vjeni Më fole ti më dhe zero i dashur. Little Riki. Shko thi rri mretreshes atje, rri mretreshes gati, budalla. Që e? Rri mretreshes gati aty. Mirë, që e? Aty rri Selins, budall. Aty do i rrish. Rri gati. Do të tërheqim hunën, do të fusim katërtin e do të nxjerrim katërtin. Alli gere. Po, bale, i dalësh. Po dështaku vogël. Është i dal nga trup. Po. Dështak tash e shef. E dole prajme e fundit, si mashkulli më i degeneruar në Shqipëri. Nuk ka femër jashtë, shqiptare që të voton ty o miku. Edhe pak, edhe pak e shef. Nuk ka femër që të voton ty. Edhe pak. Imagjino, ti bashkë me këtë tjetrin keni dalë si dy meshkujt më të denigruar në Shqipëri kundrejt femrave. Duro edhe pak. Nuk ka femër që ju voton ju o miku. Kurse ti, nuk ka, nuk ka çun shqiptar vlla që të njeh ty sikur një çun tamam shqiptar. Me kokën po. Nuk ka çun shqiptar që të njeh ty se kush je. Një çun shqiptar vlla, me të votu ty vlla, ty çun vlla çun shqiptar që het grudhën e i kërcen burrave. Një çun shqiptar vlla, çun çun, një çun shqiptar nuk ka që të voton ty vlla, sepse ti je bluzave e i kërcen burrave. Me llogojnë ti, ty me ty s'flasim. Jeni dy meshkuj më të degeneruar me ty s'flas. Që keni dalë si shembulli më i keq i mashkullit shqiptar. Ty të ka ardhë nëna, familja me të balojë ty. Ti ke kry punë, ti je down, ti je all, ti je all out. Ti ke kry punë ti. Kaq. E kupton, jeni shembull i mashkullit që nuk duhet të ekzistojë. Ju të dy. Ky është zotëri, mor vlla. Që mes para, ky çun që heq bluzën e kërcen. Shabani, e denigroni i femër deri pikën e fundit derisa ju lejon formati. Imagjino, mos kishte kamera këtu. Edhe nga robt kishte Pra do fitoj. Ja, mos kishte kamera. Mos kishte kamera. Ashtu si flisit ju ore. Ti tjetër që bashë shefire. Mos është bashë shefire. Ti të bashë shefire, ti gjë rrugë, tu daj këtu çaj boni rrugë në rrugë, çaj shah. E kupton? Mos është si keni dalë. Po keni dalë dy njerëz, dy burra flashin të gjeneruar në Shqipëri, ju të dy. Mos është ky si me kamera me ka pa. Tenxhera me ka pa, turp kush është. Turp kush është. Po ju s'keni se edhe.